Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Një nuse si Selin, fituesja e Bigut feston Bajramin krah familjes së Gimbos. Fituesja e Bigut Selin Bollati i është bashkuar familjes së partnerit të saj, i njohur me emrin e artit si DJ Gimbo me të cilët ka festuar festën e madhe të Bajramit. Nusja e familjes Blakaj ka drekuar me motrat dhe nënën e DJ Gimbos, pasi në një foto e cila po bën xhiron e rrjetit Selin shfaqet krah familjarëve të partnerit. Me fat Bajrami, paqe, dashuri dhe bekime gjithmonë. Shkruhet në foton e publikuar në rrjet nga motra e Gimbos, Finesa Blakaj. Kujtojmë se Selin Bollati dhe DJ Gimbo nisën historinë e tyre të dashurisë gjatë rrugëtimit në formatin televiziv të Bigut. Në këtë reality show, Selin arriti të fitonte jo vetëm edicionin e pestë të Bigut, por edhe dashurinë e jetës së saj, Gëzim Blakaj, i njohur gjerësisht si DJ Gimbo, njëherazi dhe shoku i Gjestit. Me daljen e tyre nga Bigu, Selin dhe Gimbo kanë dëshmuar se dashuria e tyre është reale dhe afrimiteti në formatin televiziv nuk ka qenë vetëm për shikueshmëri. Dyshja shumë herë ka postuar krah njëri-tjetrit, madje ata kanë shijuar edhe pushimet së bashku.